Zjedhje në kone kolerës, po të parafrazojmë atë titullin e romanit të famshëm, po janë koj keqe, mos më keqe, do më thënë, Partia Demokratike, pa dyshim, e ndarë si qështë, pa kaos, si në një vënd plot hale, në një vënd të, po themi, në një gjendje depresioni, edhe, si thuash, edhe të lodhur, edhe vetë qeveria, shumica, lodhesh mas 10 vjetësh, apo jo? Sidomos kur nuk rifreskon ministrat. Kur nuk rifreskon, e kupton dhe kur keve... Ministrat kanë nga 4-5 vjetë. Keve episode dhe ngjarje të tila që të lënd kuptosh që qeverisja ka boshllëqe të mëdha, dhe nuk ka alternativa. Kjo është se këtë sistem e kanë ndërtuar vetë. Të dy. Edhe Zoti Rama, edhe Zoti Berisha janë përgjegjës për ndryshimin e kushtetutës në 2008-ën edhe të ligjit zgjedhor, i cili sanktifikon rolin e kryetarëve të partisë, të cilët zgjedhin deputetët, zgjedhin qeverinë, zgjedhin institucionet, drejtuesit e institucioneve, zgjedhin presidentin, domethënë zgjedhin gjithçka. Dhe që të hysh politik duhet të kesh ndoshta 5 fishin e asaj të parave të tubisot. Të tubisot. Kështu që e ka ndërtuar vetë dhe me këmbgulje e ka ndërruetur. Unë kam pritur një nga gjërat që do ta kisha pritur nga Zoti Rama, sidomos edhe në kohët kur vërtet kisha simpati edhe për risit që solli në qeverisje edhe rezultatet që kisha, ishte edhe kjo që ti kthehi kushtetutës të vinte në vend, të pranon dhe njerë që ka bërë një gabim të madhë, si që pranoi një drejtues tjetër i Partisë Socialiste dhe që ka qenë ndërkryesorët në përpunimin e ndryshimeve kushtetuese, po që e ka bërë, sigurisht e ka bërë atë me urdhë të partisë, kur i thonë, a i e pranoi hapur që ato ndryshime u bënë jo si duhet, dhe nuk, kjo gjë nuk bëhet, dhe ne jemi në këtë farfeje tani, në këtë gjendje depresive, vërtet depresive, ti më pyet të zgjedhje depresion politik është. Depresion politik, do të thënë, që kush, qa të të themun, që asë mi intereson fare, në këto kushte, kur shof, do të thënë, u hasë gjëra të këqije të rënda, se s'ka qa të ndodhë tjetër, do të thënë. Kështu që... Një pyetje për politikë në jashtëm, ju keni qenë dhe ambasador, dhe zëmës ministrë, edhe në komisionin e jashtëm. Ndje një erën e një lufte me Serbinë në Kosovë, një, apo vetëm nëse Qiko, fiton Rusia në Ukrajinë? Ka ardhur një kohë që ne shojmë që si fluska sapuni janë zhdukur ca historira dhe ca ëndra që na kanë treguar këto 30 vjetë, që ne tani jemi vënd pa kufi, ne jemi vëndi NATO-s, ne nëmbron NATO, tani çdo gjë është në pikë pyetje. Është NATO-a, është BE-a në pikë pyetje, është BOTA në pikë pyetje, është Kosmosi në pikë pyetje, zdim se qa të ndodhë. Ndërko që rusët e shojmë, do në thëmë, hë për hë, qarkullojnë me raketa bërthamore rreth e rrotull globit, po kush thot që nuk do ta shkeli në një shu. Kështu që jemi në këto gjëra dhe ne na gjendë pa pregatitur. Ne jemi Shqipëria e tortës së 100 vjetorit të shtetit shqiptar, në barnot me qa u festua, 100 vjetori i shtetit Ismail Kemalit, me një butafori të shëmtuar, mund në sheshin Skënderbej, e kupton, ku ne u bëm turpi i botës, me një parakalim që më anava bindje një nësë kemi ushtri, sepse në mbron NATO, a thoshte njëri. E vazhdojnë e thonjë, vazhdojnë është kjo teori që vazhdojnë në mbron NATO, në mbron NATO. Por unë, do me thënë, ekspertët të Sharak thonë, minimalisht NATO e që të bjerë forësën e reagimin të shpejtë tu do 6 ditë. Po sërës vetëm e jo. Po ti ke një, ishë president shteteve të bashkuara, që mund të bëhet pra president, i cili thoshte, unë nuk futem për
Për malin e zi të futem në luft, thosh, dhe shkojnë dhe, s'kam se ta fus Amerikën. Që të regon edhe një frym, kjo. Po të regon frym edhe aji shprehur, për NATO në shprehur hapur. Aji për bashkimin Europian, Trumpi u shpreh hapur, e quajti armik bashkimin Europian, dhe luftoj për shpërbërjen. Do më thënë, kur iku Britania e madhe... Dhe disi a doli, se Britania e madhe u larguan. Po pra, po atëra ik në ekstazi, u bëri thirje dhe vëndeve tjera që ikni. Do më thënë, mund të ke zhvillime tjera. Shiko, një shtetë serios, politikan serios, pregatitën për gjitha të gjera. Si në mbron NATO? Pa japë, së shme NATO a nesër. Do më thënë, nuk duhet të mbajnë... Ti do gjëre është përbalë me Serbin, me Grekun, me Makedonsin, ku dihun me Rumunin, me Bulgarin, këta janë fqinjë tanë. Me cilët kemi historira plot. Të cilët, do me thënë, me thënë të drejten, ti, si mos mba një ushtri 100 mishë, sa që kishte e në Berhoxha, por një ushtri 20 mishë duhet të mba. Pa tjetër. Do me thënë, oficerët thonë që këtu duhen minimalisht, do me për të mbrojtur teritorin shqiptar, duhen dikute 20.000 ushtarë efektiv, që ushtarë të vijës së frontit. Por nejse, ose edhe për armatimin, ose për po... Gjithsesi, le të shpresojmë në më të mirë. Nëse nuk e i din kompetentët që ne nuk e dim se si cilat janë marrveshjet me NATO-n e ku diun e tjera e tjera dhe standardet e shiko, që nuk ata kanë vendosur, nuk... por unë një gjë di që këta kanë gënjur shpeshherë popullin me emrin në emër të NATO-s. Këta zhdukën gjithë flotën e aviacionit, ushtarak, e quan skrap, quan gjithë mitrolozët e këtë diunë. Dramatike është zhduke artilerisë, sot Ukraina po kërkon topa obuz Howitzer, 155 mm i të famshëm, dhe kur i dha Franca 14 u bë feste madhe, ndërkohë që neve kemi pasur 180 copë që i sharruam dhe nuk kërkonin as bukasuj. E kam fjallën që... Ose tanket. Këto në emër që nuk janë të standardit, se ne do marim të standardit NATO-s. Në një kohë, edhe i thoshin të gjëra, në një kohë kur Rumania, Bulgaria, Çekia, Polonia, hynë në NATO me Kalashnikovin, nuk hynë me jo, ende ato kanë, Ukrajinës ka, ato rezerva po janë. Me avion MiG kanë hyrë, ta themun, me avion MiG kanë hyrë. Fjeshtë u vunë motor shtë F-16. Këta i qonë skrap, nuk e di, duhet kanë pas dhe përfitime, këta që i drejtonin këto punë, pa tjetër. Për këto gjëra dhe gënjenin njerëzit thoshin ne do marrim tani F-16-ën. Ti smer dot asnjë një rot të F-16-ës. Jo, unë nuk po them për këto. Të paktën tanket shumë prej tyre kur sharruan ishin akoma me oriz brenda, se kina i binte brenda vaporve të orizit. Kishin akoma me oriz. Jo, por ka pas tanke të gjeneratës, po themi të viteve 60-70. Jo, duheshin thjesht modernizuar. Modernizoj me shikues. Mua më kujtohet dritan kur filloi lufta në Kosovë, që filluan të edhe të kalojnë kufirin forcat serbe, edhe të hedhin në një predh këndej, dhe u nisën tanket nga Tirana dhe i ka marrë si NN-i varg me tanke. Ata tanke nga lartë i merte, sigurisht nuk e di nga çpiki kishte marrë, por ata luajtën një rol të jashtëzakonshme që po nisë, po futë dhe Shqipëria në luftë. Ato tanke mund ngeleshin dhe rrugës, ta zënë. Jo, nuk ngeleshin rrugës. Nuk ngeleshin rrugës, po them unë, s'ka rëndësi, ushtria është ceremoni, është shfaqje në një, nuk është. Mua më kujtohet, kur beshin paradat, banin edhe shpat nga ato klasiket oficerët, nuk është se do luftonin me shpata. Po ajo jepte një aristokraci, jepte një bukuri ushtris, ndryshe nga ajo që i hoqën spaletat pasaj dhe u bën në fakt, i iku hiri ushtrisë. Ushtria, e thënë... Jugoslavët kanë bërë një film për Kosharën, për betejën e Kosharës, dhe aty ti kupton që betejën e Kosharës është fituar nga shqiptarët e Kosovës, ata ishin këmësoria, deri në momentin që artilleria e divizionit Kuksit i kanë bështetur me zjarë. Sepse harritën i shtynin deri aty ku harrin të qiti artilleris. Pastaj, në momentin që artilleria e Kuksit nuk i ndimon të dot me zjarë spastrues, që mëra aty u dhe u frenua, do me thënë, avancimi. Por, unë prura vetëm shëmbullin e... Okej, aviacioni ka një kosot madhe, por krimi më i madhe, dhe që besoj se do përgjigje dikush, është shkatrimi artilleris, që kërkon të vetëm vajisje, dhe shkatrimi armës të tankeve, që kërkon të vetëm modernizim. Rusët sot po luftojnë me tanke
të 70, të 80, të 90, që në fakt janë vetëm varianti i të 68-ës që kishim neve, të modernizuar me që janë këto shikus nate, sigurisht, lazer e tjera.